Përshëndetje, Maja vente shpesh në kafenin time në piramida. Ishte shoqja e vëllait tem të vogël. Me qëra fjala, unë jam 29 vjeq dhe ajo ishte 20 vjeqe. Mala ishte gjithë një plot me vetën, me një madhe, madje nuk kam komunikuar as njëherë më tepër me të, se nuk e kam parë kur si një zëgë që dhe ja kryeja jatë punën. Por, vajza e vogël filloi të vente, gjithnjë e më shpesh, në kafe, me shoqërin e saj, ku përfshihej edhe vëllai im, dhe u ofruam gjithnjë e më shumë. Gjithmonë bëja shaka me të, për fjalë të paqarta, për ndyrje, por ajo gjithmonë kishte një përgjigje gati, e cila veçanërisht më nervozonte. Si ojk plak, nuk i kam dhën as një shenjë për t'ja futur një herë shkopin. Kam dhën bast me shoqërin, se do t'ja bëj atë punën dhe do t'ja bëj, se dhe shokët e mi e keshin qep ndaj garuam, për të parë se kush do kapte i pari atë. Por në një mënyrë të këndshme, jo, për të na depërtuar. Kjo ka zgjatur për pak kohë, rreth 2 muaj, ndërkohë që voglushja kishte një të dashur, me të cilin bënte apo jo. Me që po rrinim vonë në kafeni, më kërkoi ta dërgoja në shtëpi. Po e ktheja në shtëpinë ku ajo jetonte, por kur nuk provova asgjë. Deri në një moment, kur mendova se tani ishte koha e duhur dhe ishte kështu. Qëndruam vonë dhe pasi mbyllëm lokalin e ofrova ti çaja në shtëpi, atë dhe shoqen në saj si gjithmonë. Natyrisht që voglushja nuk dyshonte për asgjë, sepse kështu ishte edhe më parë. E lam shoqen time dhe u nesëm për në vendin e saj. I them se duhet të ndaloja në banesën e miku tem, dhe ti merja gjërat që ati i duheshin për punë. Ajo nuk e kishte problem që ne të ktheheshim dhe të largoheshim. Arretëm dhe ajo tha se po më priste në parkim dhe të nxitoja. I thash asaj hajde që parkim, dyshon në mua. Filloi ajo lumturia ime. E vogla, më bënte të qeshja shumë, thonjët e saj gjithmonë të reguluar, fytyra e qeshur, qehre e errët, të pasmet, mollat e saja ju aq të më dha, por shumë të mira. Buzët perfekte për këtë shkopin të. Kështu që desha ta qoja në ashensor, për prita hyra në apartament. Dhe ajo më preste jashtë. I kërkova të hynte, për ajo refuzoi, duke më pyetur. Do të thuash të më kryesh atë punën, kur më thërret në apartament. Sigurisht që u habita, kur ajo e pyeti këtë, dhe i thash se nuk ishte normale. Për çka ajo qeshi dhe hyri në banis? Ndërsa, po kërkoja gjëra për rrët e pyeta, a do të doje që të ta bëja atë punën unë, mora një buzëqeshje dhe një përgjigje. Qëfar me ndonë kur jam shoqe shkolle e vëllai tënd? Për të cilën, unë ju përgjigja, nuk të pyeta nëse ishe shoqja e vëllau te, por nëse do të doje të ta bëja atë punën. Një buzëqeshje tjetër që më dha konfirmimin, për të shkuar në aksion, unë jo prova dhe fillova të apothja. Da jo largoj kokën dhe më pyeti, qëfar po bën? Nuk mora përgjigje, ndaj, dhe të provoj, ju përgjigja për sëri, ajo një buzëqeshje më dha, që më bëri edhe më shumë. Fillova për sëri dhe ajo pranoi, e dhia sa ajo dhe të binte. Por ajo është e uritur për një shkop të mirë.
shpejtu gjendëm në shtrat, ku po thëm me pasion. Ushtrim dhe pëshërtimat e saja i ndjeja ashtu si shtonte ajo. Ajo hoqe këmishën time dhe filloi të më pothe. Unë mendova, e po kjo e vogla nuk është aq e vogël. Ja hoqa të gjitha dhe e pash, që mullat e saja me të vërtet eshe të bukura. Filova t'ja potja mullat farë, dhe ajo bërteste dhe preste shumë. Me njëherë pas kësaj, shkopi ishte në gojën e saj, sinqeresht nuk i presja. Maja e gëlltiti aq mirë, shtyri dhe vezat e lëpiu shumë, ankoi se sa shumë i duhej kë. Se i kishte mbushur gojën plot, më tha se i pëlqente ta lëpinte. Nuk prita shumë, por i hoqa shpejt të voglat e saja të brendshme, dhe pash zogun e saj të vogël e përpet. Ajo thjesht ndaloi dhe tha, "Ky zogu em i vogël pret që ta preshesh, është vetëm i joti, ta i trego që farde." Nuk mu dhe shumë ko për ta bërë, e ktheva me kokë, dhe fillova të ja bëja atë punën, ajo vetëm bërtiti, më fort, më fort. Ku është ajo forcë, më tha ajo. Ti që thua me fjalë para shokve, se si e punoj zogun on, se punon as kosh, tregoje vetën. Hajde dhe morro para shokve, se se i a kryen atë punën te shoqës e vëllajit. Ja bëra aq fort. Ajo donte të më lutej që të mos e nxirja, dhe on nuk ndalesha. Ajo filloi të derdhej, dhe on në të njëjtën kohë, unë lëngun e lash mbi të. Nuk mund të besoja që voglushja po e bënte kaq mirë, ashtu si askush nuk munde. Ne donim ta bënim prapë, dhe ajo më tregonte se çfarë do të donte dhe si e donte shkopin e madh ta kishte, edhe në të pasmen e saj. Dhe lëngun e donte në fytyrë, ishte një zog i nxehtë, por se kishte menduar që ishte e tij. Mbaruam dhe u nesëm për në shtëpinë e saj. Tashmë, gjatë rrugës, shkopi ishte përsëri në gojën e saj. Ajo më kërkoi ta lëpinte gjatë vozitjes, dhe se kur të kisha nevojë të derdhe, ajo do të bënte gjithçka. Maja e gëlltiti sërish në mënyrë të shkëlqyeshme. Duke besoja se i pëlqen atë shumë shkopi. Pas dy orësh që e bëm atë punën, ajo e donte sërish. Ajo e lëpio deri në shtëpin e saj, ku mbarova dhe on. E mbusha për sëri atë, por tani goja e saj. Maja vetëm hapi derën dhe më kërkoi ta mbaja këtë mes nesh, që të mos e marri vesh njëri. Natyrisht, ky mbeti sekreti ynë i vogël, të cilin e përsëresnim disa herë, gjithë mbrëmje. Maja u bë hobi im kryesor, sepse ne kënaqeshim në të gjitha mënyrat dhe në të gjitha llojet e vendeve. Faleminderit vëlla që më lejove të ja kryeja atë punën kësaj shoqes tënde të vogël e të mirë. Për të ndjekur historitë e tjera, bëjeni kanalin subscribe.